Monde. Monde? Pak mu pár? Má pro pár. Má pro pár. Ale se nepěnu. Ale. A co ty? Dáte? Ok. Chtěla bych pítě, protože jsem nepočinala. Zatím mi čitý. Moderatoria jim prezentuje se zrovna do svého ministra pár, kdo chce vidět po pár Aleksandr Rybolovský, tač izet me gjithë një do tjetë zëvëndë të preministër i parë, do tjetë zëvëndë të preministër shtë gjithë të tjerët. Cila nga këto dy versione që ndronë? Fillimisht pra si gjitha punët që i kanë bërë shkelle shko dhe nuk i kanë formalizuar deri në fund, pra është e vërtetë që në ligjin për qeveri edhe në të kaluarën, pra nuk e kanë precizuar që ka zërën si ministrët e parë, po është qështë e regullume në regulorën e qeverisë. Kjo është dhe më tonë saj përket aspektit ligjor, mirë po momenti i dytë është që ne si vlen kemi marrëveshje me mandatarin apo me kryeministrin e ardhshëm, zotin Mickovski, që ne kemi zërin kryeministrin e parë dhe udhëheq vlen, më konkretisht udhëheq. Do ta rregulloni aspektin ligjor që thoni se po, do pretendojmë pra në të ardhmen që ta rregullojmë këtë dhe ta sankcionojmë edhe me ligj. Derisa rregullohet, ne mediat kur ju marrim deklaratën, zëvendës kryeministri i parë. Zëvendës kryeministri i parë, edhe pse nuk qëndron ligjërisht. Mende që e spjegohë. Nuk ka në ligjin për qeverin, edhe kalumen, pra zëvendës kryeministri i parë nuk ka qëndruar. Kjo është regullu vetëm me regulloren e qeverisë, dhe edhe tani është edhe në regulloren, pra tani është zëvendës kryeministri i parë, dhe ne kemi marrëveshje me mandat me kryeministrin e ardhshëm, kështu që unë dhe jenë zëvendës kryeministri i parë. Kemi qitë që? Në që imame dogovor so idhni od premier, so mandatarot, gospodin od Mickovski, dhe ka vlen që rapovdi kjo tima për vicepremier, kako shi tima i vicepremier, në që za dobro vladenje. Točno e, dhe ka ovan tako i cite drugi ravoti, i ova rabota ne bilo od strana na dvi, ne bilo regulirana do kraj, në që vo zakonet da vlada ne stoji, no vo delovnikot në që ima për vicepremier. I sega në që vërtosnova në delovnikot i vërtosnova në dogovorot, në që za ima da vlada, ja që vidim për jo vicepremier. Zotrim Begjiti, në fjallime për nëndër të edhe qështjen e balancerit, që ka në buktonë të vendësimi i balancerit me diçka për kafshim të drejtë adekuat. E para do të them bashkërisht do konstatojmë që balanceri nuk ka funksionuar viteve të fundit, pra në fillim ka dhënë efektet e duhura, mirëpo në vitet e fundit pra ka dhënë kundër efekt. E dim se ka pasur shumë raste kur Macedonas janë paraqitur si shqiptar ose shqiptar si turq, pra nuk ka qenë në funksionin për përfaqësimin e drejtë e komuniteteve jo shumicë në Maqedoni. Kështu që këtu pajtohemi dhe nuk po degradohet, po kongritët në nivel më të lartë, pra kjo të rregullohet me ligj që të jetë normë ligjore për përfaqësimi adekuat dhe kualitativ. Slušam të ka përshënjë të za balansirët, kuku faktički e prifatli vo za vas, gdje ki vo lovinata programa ka što više dostavena stoji, dhe ka ki ima ukinuvanja, dali može bi prifatli vo ili dopolnitelno ka se konsultirate so Mickovski? Në që stoji dhe ka që se ukine mehanizmët za balancer, kështu za volje në visinata, në që neve që e në svoja të funkcija. Përvisht në në që dhale dobri rezultati, në posljednjën të godini ima sekojdnevni ili mnogu često ka dhe Makedonci se zapishuva kako Albanci, Albanci kako Turci, në që neve që e në funkcija në pravisnatë zastapenost në zajednicite që nësëm në zinjësko vojë dëgjavata ili pak në lokalno nivo obratno, në që i të vazhështë i za Makedoncite, tako da tu ka se soglasuvame dhe kako mehanizam ne je dovoljno i treba da se regulira zakonski i tima, znači ne se ukinova, tuku će se uredi to zakon i to će biti zakonska obrska, pravična zastapenost na sitete.
Во едно, значи че се пази на квалитетот што оди во прилог на сите заедници во државата. Таа бидејќи цело време збориме за меритокрација, за квалификувани, за успешни, така да тоа ќе биде дополнителна вредност за администрацијата. Како ја коментирате на фазата во тој за разрешувањето за односи? Значи Иван Стелкович не го донесатме, туку го најдовме од ДУИ. Значи до 10 години беше во коалиција со ДУИ. И тој ќе води ресор кој што ние го имавме можност да го земеме, но оценивме дека во интерес на албанците се други ресори. Така да ќе има ресор што ќе се бави со односи со заедниците, со помалите заедници, но во никој случај нема да се бави со рамковниот договор или со правата на албанците. Ние не сме многу задоволни, но политиката е основата на политиката се компромисите, значи тоа е партнер на поголемиот партнер во МРО ДПМН и тоа взима дел од нивната власт. Про Нухеми Шумцнатор ме че Зоти Стелкович да колеги, он е на Чевери, во Шакчандрима за ти, Нухе ке ми си одне, да ма тала да ги ме джет на БДИ, а се вот вида дека Лјора ка че на коалицион ме БДИ, па ка сигуру Шумица не е Чевери ве така Лјора. Фунди-фунди политика ошто артит мунчме за не да пранем, пошак се наш партнери коалиционни, да партнерите мат-мат на Чевери. Ајде во фешменја ресорта цирин ке ми пост мунцин там морим. Ој, нукот бојме марвеќе на опрет, нукот бојме шуторот. Во феш пранје тига стер и цири ош жвеш, ошо ми вогледа да мират, зато ме пакицат мат вогледа на мачану. Судо ја не ме джити, колко ста задоволни од тоа вашите услови, колко се реализирани, купени во годината програма? Имаше еден објав и медиумите пишува околу 20% предходно исповинавте и вие во обраќањето, господина Таравари, околу тој ваш услов за 20% или за албанскиот јазик, за државните акции да се тргна, за државните акции, за избор на председател на државата во собранието. Има работи, значи, кои што не се таксативни во програмата, но се наши заложби и ние не сме ги ветували тоа дека ќе ги решиме во првата недела од владењето, туку ќе ги решиме во наредните 4 години. Но наедни решите за прочиќе? Про КОПИ като филетијанна програм ДАПСЕЛ УОРА, га програм ЕОН, се чош кучи зими, децентрализими, се шендецијаме мир, инвестимент на Арсим, фокус тек диаспора, фокус тек зонат економике, за шум че ще тира. Ко бика, целет нук јам манил таксативен на програм, по не, нук ја ми премтува, че код изједен, джета код изједен, но јава не пада че ви исес, по не кадар ви додаш. Нијам да рата пика, што да ги ја? Бам, бюде казинове, течин дарор, пак минимале, Од на програма да пар ритене пензионове, да пар ритене рогове, се и паркет казинове, мендеќе да кеми пресконференција посачме, кеми баш биседуваме при министри на Асун за Демисковски, пар чендриме тона, ние хапе бонам че нуке морам дреторине Лојраве да хватит, бе аз дреторина за Венцин, че се нукеш фокуси и он, та мириме ме Лојраве хватит за ме казинот, као приоритета чера, чизетари шептар, за чизетарат на Машани, за пашту ке ми биседу, че джисшка че аш Јоли Джоре, си че на Лојрат е фатит онлайн, че не презентуем, че на мани Јоли Джоре, нам ледат е пара та че вели исти шпучи, за пашту маса тера, че дукшам да редуктај нумри на казинове, за дукуриве тера да бирам. Каква дебата очекувате утре во собранијето? Демократска, аргументирана, позитивна. Балендирајте.